Në edicionin e dytë të reality show Big Brother VIP, vëmendjen më të madhe e kishte aktoria e njohur, Olta Gixhari, u shoqërua nga një marrëdhënie dashuri urrejtje nga ndjekësit. Ajo është shumë aktive në rrjetet e saj sociale, e cila së fundmi ka postuar disa pyetje që i kanë bërë ndjekësit, por vetëm njëra nga pyetjet mori vëmendjen e saj. Çfarë ndjesie ishte kur more vesh që gjysma e shqiptarve të urrente? Shkroi një ndjekës, por Olta nuk ka nguruar për t'i kthyer një përgjigje e cila tha se ishte shumë e lumtur që kishte shkaktuar ndjesi kaq të forta tek shqiptarët si dashuri urrejtje, pasi kjo ishte pika më e lartë e suksesit në atë show. U lumturova shumë që e para kisha gjysmën tjetër të shqiptarëve dhe që kisha shkaktuar ndjesi kaq të forta si dashuri urrejtje, pasi është pika më e lartë e suksesit që mund të mbërrihet nga një reality show. Por mos haroni që një fije e holli ndan, se kur dola të gjithë më donin përsëri brenda shtëpisë, u përgjigj aktoria.